Kur ti to laiktu, se apudone me koordinėjimą po koordinėjimą. Me koordinėjimą po koordinėjimą. Të gjithë ata të cilët e mbrojnë këtë komunikim me Radio Qiqin, pra vendosen në mbrojtje të atyre të cilët e dëmtojnë rend interesin e Kosovës. Kur ne këtu në këtë seancë kemi kërkuar koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, kur ti tolle i këtu se apo dëni me koordinim, apo koordinim. E me qenë, me këm pas ka qenë këj koordinum, kur tu tolle me opozitën, me koordinim, apo koordinim, atje koordinuaj me Radio Qiqin. Prandaj është tolle këtu në atë nivel. Pra dhe kjo nuk mund të kaloj, se prapa krejt kësoj maskarade dhe tradhtie kombëtare që ndronë Albin Kurti, i cili përveç takimit në Binç duhet jap edhe llogari se si vetë maj nga të gjithë të burgosit shqiptar politik ishte i falur dhe jo i liruar. Pomilovan nga Kostunica.